shikojë ndëruar, u rikthyem përsëri në pjesën e dytë të emisionit dhe kjo pjesë sikur që keni të njohur është rezervuar për të inkuaduar telefonat e juaja. Dhe duke bërë këtë hapje unë veç është një telefonat duke pritur andaj e inkuadrojmë më një herë. Selamu alaikum. Aleikum selam artullah. Po që kisha pas që se më dhejtë edhe njerët këmë tirë para një njohas se di se ka unë që bëjnë një emision një temë për vitin e ri. Për qka? Për fesën e vitit ri. Po. Po e kisha bashën nëse ki mundësi s'pohën një përgjigje, qëllimi është se pa veprime të dhe pas njëre ndaj familjes që e festojnë, ma ka është të në atës gjithet dhe e di dhe të me të regu se nuk është fesë e joni, apo dhe që ka është fesë jo e muslimonve pagano, në atë të më i këmë përrua të mënyrat. E qartë. Desha i këmë po në keon e këtë rrje dhe me ju, dhe është në regu një fesë të në vesh kësura mu, më të ma rani, atë nuk pja urej, se kjo atë nuk është fesë e juve, atë e jemi. Qartë. Pa shumë të ramë jetë më, po probleme është që janë doa ma e ri, familjes, dhe atë e ka për mërë të sanë, ku për dërë, ne këna festu në kjo, këna jonë, edhe në kjo, është ashtë e në që mënyrë është, edhe në kërket familja festuajnë, dhe që është jetë si në sy, jo dhe ku për disa dhe pëse, anaja që ka me drej që nuk festuaj dhe e fest, i di pa ka shumë, një par këshido që ka që për një dhe putë, më thamë një qarë, a do të mjauru, a do të mjauru, edhe nëse familjë të më në ketë këndështojnë, po, inshallah, merë përgjigje, inshallah, tash me lejnë Allah të zhuzhëm. Salam alaikum. Aleikum, salam atullah. Unë e kam përmend se, dhe me thonë, do të munduem që përshka këse kjo fest ka marë përmasa të mëdha dhe në këto përmasa janë inkuadru edhe shumë keqkuptime dhe probleme që pëndodhin mes njerëzve, kam premtuar se do të munduem që tja kushtoj një emision të tërë këti problemi, mirë për nuk prish pun që mrena disa qasët caktuara të japë një përgjigje spakunet këtë brengë që ne e përmeni kjo shikues. Fillimisht, festa vitit nuk është festa muslimanve dhe nuk duhet ta tretujmë si fest. Për shumë arsye dhe për shumë shkaqe. Nuk ka qenë e jona dhe nuk mund të bëhet e jona. Në sikur që ndokush nuk feston festa tona, asë ne nuk feston festa e tjerve. Dhe kjo nuk nënkupton asë një farloj ekstremizmi, asë nuk nënkupton kur farloj padresia, asë gjë. Nëse gjdo kush i ka bindit e veta, e ka besimin e ti, dhe në kuadrë të kësa i ka dhe fest e veta. Tjetër që mund të them është se në qovë se në kush së provohet që në familje ti të festohet, dhe të festohet viti i ri, atëherë, qëfar të bënaj? Ai nuk duhet që të cilët arrogant, nuk duhet që njerët të tëndojë dhundë shumë të aprish këtë atmosferë që ata të dëshrujnë të kënë festive. Ka se të ke bujnë, ata kam përreci. Nuk mund është ti për shumë mi andalu babës tënë me festu. Ka se ti nuk jenë pozit me andalu babën. Po, ti me qenë krye familjar, ti mund është me vendosë. Sa, do të festojnë grua e jote dhe fëmijët e tu. Këtu mund t'jesh. Por e jashtë të aksoj nuk mund është. E tëra që mund t'a bësh është me i kshilu. Se nuk është festu, nuk është mirë me festu. Dhe ta trajtojmë këtë natë normale si ne të tjera. Pa dallim. Në që nuk ndëgjojnë, dhe ta urojmë përsëri, ti s'ki nevojë me u kthy. Nëse dikun në punë për shembull, ose dikush ta uron, urime vitri, thuaj zotin Allah është mira. Kthej me lutje. Pa qenë kjo përgjigje jotja, as që nxit konflikt, as që injoron, pas që përgjigjet konform asaj që dikush ta uron. Thuaj Allahun Allah është mira, zotin e udhëzoft. Allah na mundsof që viti arshëm tjetë ma i dëbëshë ma i mi për neve, përshënë kësi përgjigjësh. Dhe gjithashtu, ti në familjen qofë se ata e festojnë vitë në ri, së dhe normalë e vlatë. Së kinoj musit dhe qka jashtë normalës, jashtë zakonshme, normal. Rësë që shkenet me ta, në qofë se ata veç e kanë dezë civilizuarën, është shumë, do me thonë, dhe në kjo patë shumë se e kanë dezë, dhe kanë një atmosferë shumë festive, me muzikë, me valzim, këndësht, zotë në rrugë dhe me pas pije alkoholike, azëm nuk bëmë më tepër, se të shkosh në domë në tënde. Merë lezo Kuran, në gjëndë dhe një gjëra në komputer. Flej, ose s'paku mundohet natë me shku të një shak, ose dikun të tërë ku nuk festuot, s'paku që mos t'ju pengash atyne me izolim, por asë ata mos pengojnë ty.
Po duhet të mundon mos i sa më normal, duke ndërmarr hapa të caktuar që nuk sjellin konflikte, nuk sjellin probleme brenda familjes. Prandaj kjo është ajo që ka mund të mlidhet me këtë çështje, shumë shkurtimisht, besoj që ke marrë në mas të madhe përgjigje për atë që ke kërkuar. Ne nuk u urojmë, nuk bëjmë probleme, ndërsa për vete bëjmë zgjidhje të përshtatshme në raport me këtë që po ndodh. Ose rrim dom tjetër, mirë me aktivitet caktuar, ose shkojmë diku tjetër spa kuat natë që mos të shkaktuam probleme brenda familjes. Kjo është ajo që mund të them lidhur me këtë çështje. Allahu xhallahu ole din mësmire.